Kur kreu të shtetit Bamir Topi i kanë bedur më pak se tre muaj nga marimi mandatit të ti presidencial njësin të dalin emrat e partë të propozuar nga subjektet politike për garen e kretarit rrit të rritë shtetit. Pas vedofrimit si kandidat për president të ishtë kretarit të parti socialiste Fatos Nano, listës të propozimeve i është të shtuar kretaria e kuvendit Josefina Topalli dhe emrin e rritan cekës. Krye parlamentarja propozohet për postin e kretarës të shtetit nga kreu i partis Alianca Demokristiane, Zev Bushati, dërsa emri i saj ka qarkulluar në media prej kohës të kandidate për kretare e shtetit. Ndërko për të tytën her, radha zi Alianca Demokratike ofronë e rritan cekën si kandidat për president. Në vitin 2007, Zotit Ceka ishte pjesë e garës presidenciale por humbi për balë kandidaturës e propozuar nga partia demokratike, presidentit aktual Bamir Topi. Por kësaj radhe që Zotit Ceka të bëhet pjesë e garës për kretarin e shtetit, do t'i duhet të siguroj firmat e 20 deputetve në kuvendin e Shqipëris, Teksa këto dy parti nuk nguruan të bëjmë publike emrat e tyre për postin e presidentit i cili do të zidhet në muajnë korik. Subjektet politike parlamentare kanë preferuar të heshtin sa u përket emrave. Kreministri Berisha ka dekleruar se presidentit do të nga radhët e kërestis të partiz demokratike për mes një procesi konsultimesh, dërsa me emra nuk kanë folur asë socialistët të cilët kërkoj një proces konsensual për zjedin e kreut të shtetit. Ndërko partia socialiste ka paralemruar se si në fund të javës të ardshme do të një stakimet me të gjithë spektrin politik në vend, për të qelur procesin e konsultimeve për kreunerit të shtetit.